Kosova është e gatshme ta heqë masën e reciprocitetit me Serbinë sa i përket targave, nëse Beogradi do të bëjë të njëjtën gjë. Ky vendim është masë barabart me atë që shteti Serbisë e aplikon ndaj qytetarëve të Kosovës për dy dekada, dhe jam i gatshëm që në çdo kohë këtë masë ta heqë nëse kemi një zhvillim të tillë edhe nga pala e Serbisë. Pra nuk është që ne i gëzohemi tabelave të përkohshme, ne do të dëshironim që as Serbia, as Kosova të mos kenë fare tabela të përkohshme, por të mundësohet qarkullimi i lirë dhe pavonesa i gjithë qytetarëve. Gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk nguroi të fajsoj presidentin serb Aleksandar Vučić për situatën në veri dhe bëri thirrje që të mos bllokohen rrugët në kufi. Ndërsa komisioneri për zgjerim dhe fqinësi i Bashkimit Evropian, Oliver Varhej, kërkoi nga Kosova dhe Serbia që tërhiqen nga veprimet e njanshme. Kosovë dhe Serbia është domosdoshme që të përmbaheni dhe të qetësoni situatën, të ktheheni dialogut dhe të siguroni liri televizijës pavonesa. Veprimet e njanshme nuk janë asnjëherë zgjidhje, ato vetëm shpinë në tensionet të panevojshme dhe duhet të tërhiqen. Për shkak të reciprocitetit të vendosur për targat e automjeteve nga Serbia, prej 3 ditësh të dy rrugët që shpinë në pikat kufitare, në Jarin dhe Bërnjak, po mbahen të bllokuara nga 10 kamion dhe vetura të vendosura nga protestuesit serb. Çështja e targave është e rregulluar me marrëveshjen për lirinë e lëvizjes midis Kosovës dhe Serbisë, e cila është arritur në vitin 2011 në Bruksel.